Qëndra Kombëtare Inventarizimit të Pasurive Kulturore në bashkëpunim me Institutin Shqiptar të Shkencave organizuan në një nga sallat e Muzeut Historik Kombëtar një ekspozitë etnografike me objekte unike të eposit dhe mitologjisë sonë. Në fokus ka qenë lahuta si një instrument muzikor I lidhur ngushtë me trashëgimin kulturore dhe shpirtërore shqiptare. Lahuta ka dy faktor që po e zhbëjnë ose po e zhdukin nga Shqipëria. E para është që të potregohet pak vlerësim të atyre që ju kanë ngel trashëgim dhe e dyta vlerësit e huaj janë shumë të uritur për këtë instrument, të cilin e kuptojnë që është instrumenti më I vjetër në Europë muzikor që ka vazhduar zhvillimin e tij. Lahuta njihet si një instrument popullor ndër më të lashtët në kontinentin evropian dhe përdoret kryesisht në zonën veriore të Shqipërisë, në Kosovë dhe tek shqiptarët e Malit të Zi. Në ekspozitë janë paraqitur mbi 30 prej tyre, të zgjedhura për veçantinë dhe vlerat unike që mbartin. Objektet e ekspozuara përmbajnë simbole të njohura të mitologjisë, si orët e bjeshkëve, gjarë prishërues, zana apo figura e kreshnikut të gdhendura në to. Disa prej veglave muzikore I përkasin Muzeut Kombëtar, por janë paraqitur edhe objekte të huazuara nga koleksione private, si ai piktori të shquar Nikolet Vasia apo studiuesit Vaso Tole.